Së ishte caktuar gjimnazi Hasan Prishtina. Me të marrë ftesën, Shaban Polluzha e thretë mbledhjen e shtabit, në të cilin merren qëndrimet për cilat do të bisedohet në Mitrovicë. 1. Të respektohen parimet e konferencës së Bujanit. 2. Të tërhiqen të gjitha brigadat serbe, malazeze dhe maqedone nga Kosova. 3. Të vendoset flamuri kombëtar shqiptar në të gjitha institucionet shtetërore. 4. Të ndërpritet arrestimi i shqiptarëve dhe likuidimi i tyre. Dhe 5. Brigada Dërnicës do të veproj si njësi e pavarër ushtarake dhe se nuk do të inkuadrohet në asnjë njësi ushtarake jugoslave. Qatë rrugës, për dionëve të rrugës ishëm të përqedur nga forcat e vëdha ushtarake sërbe. Ashtu ne mërëmi arretë të diku për akshomi arretë të Mitrovic, por arretë Mitrovic në mënyrë madhështore nga prej të në qytetarët e Mitrovicës, me një bëroritje, Arnov Shava Palluzha, Arnov Drelica, Shaban, këshum për tyjnë, që i përdo me më lëngjimi qajshin. Por sa himnë kazerva, por sa shkumë aty, ne pomë si gjithë ishëm të rëthurë. Gjithë në dretes në diktare, do shqin tytit e pushme, tytit e mitrolezit, edhe ashtu e bom natër me do kusht të rjafë nga zakon të shtjera. Në mëngjes, pak ma vorë, arriti një letër për shtabit operativ, që Fadil Hoxha nuk po ka mundësi me morë, Shabojnë në ato e agoj repë. Ta ju duhet të dini ato që një situar e ushtarake, jëtë pavorëna. Pavora edhe nuk të t'i pashku, asë linisie Jugoslave. Kërë informu Shabonin, që Shaban kanë hinë ushtarët dhe oficerët për registrojnë ushtarët tërë, a jena gojë, thë që shkiri posë budzim atyre, dhe shkiri posë budzim e hitu, a ne kemi zbatuhu në shtobit të pratim. Ne kemi zbatuhu në shtobit të pratim. Shaboni vërëndaj, thë, me vërëndaj, këtë materialet, që kanë registru mja u morë, edhe këtë pushtorët e tyre, edhe përfajsu se shtobit të operatër me shumë të tërtese. Dështimet e bisedimeve në Mitrovicë do të qojnë në vazhdimin e bisedimeve në Skënderaj. Me 12 janar 1925, Brigadës e Drenicës i bët ftesa për vazhdimin e bisedimeve që do të mbahen me 14 janar 1925 në Skënderaj. Kësaj radhe, ftesën e kishte bërë vetë Fadil Hoxha. E temë kryesore e bisedimeve ishte zgjedhja e statusit të Brigadës së Drenicës. Me të arritur të mullini i Orgës, në stëmë të lumit Drenica, Shaboni më përpora ishte informu që lumit klinja por rrëdhë gjatë. Edhe sërpë janë të bomba soka shumë dhe loja në Skënderaj, atyre Shaboni urdhëroj që dy një situra ushtarake të dohen edhe të hinë me ulumtu lumin për kufumat. Po sa u dohen, misitona me njëherë në start i gjetën dy kufoma shtetur për lumi e mani e pashdur. Ashtu atë ditë u diku 157 kufoma u gjetën lumit. U gjetë mas pare të shenmoni ligjen tanë qëtu edhe rëndë gjenuzet Halil Bajraktarin edhe ato këmë gjotë të shkohun edhe amenuhun që taj këmë gjotë jërë plët gjenuzet për pirë për rënit. Me 14 janar 1925 në ora 13, fillon mbledhja në mes të përfaqësuesve të shtabit operativ serb në përbërje Fadil Hoxha, Krsto Filipovici, Fadil Vokshi e disa të tjerë, dhe shtabit të levizjes në përbërje të Shaban Polluzhës, Zugdzani, Recep Gjeli, Thëris Boja, Hetemi Stogu, Gjem Tërnasi, Avdyl Kasrati, Jetullar Rezala e të tjerë. Bisedimet u zhvilluan në shtëpinë Dushan Tashkovicit, në të cilin ishte i instaluar shtabi i Ali Shukris. Ishim biseda të vazhdu, për Shaboni i nërvëzdu, i tha Fadilit, Fadilta, që qka gjithë këj pëmjët në Shqiptoa pa mshirë, këni kasapone, këni bo, Fadilit nuk pranër, dhe të nështë nuk është të vërtetën. Na kemë organet të, na kemi ditë me uheqë luftën, edhe ta shdi me uheqë, është të vërtetë, Shaboni dhe të bësko të vërtetë, u dhanë. Disa ushtuatur, bini disa kufoma para shtabit, ku majke bisedat, edhe i përnë 7 kufoma masakruat para shtabit. Kër i përnë ato, Shaboni dhe të nërshot për dil, e dil, e këshyri kufomat me sytu, atëherë se ti dyshe nuk besën, po këshyri kufomat me sytu. Atëherë del fadili me përfasus e shtabit të partim që i kesh duhune, i këshyri, ku i parë kufomat nuk patën se ku me shku më largë,
edhe ju duft atyre patjetër presionin e shapëllurës atyre ju duft me boni ma veshje me shabore. Në këtë mbledhje të dy shtabet ishin dakorduar që derisa brigada e Drenicës të niset për Podujev, shtabi operativ për Kosovë e Metohi të përmbush këto kushte. 1. Pa kushte liron të Burgosurit që asaj kohë mbashin Skënderaj. 2. Ta intensifikojnë punën për jetësimin e parimeve të konferences e Bujanit. 3. Brigada e Drenicës të veproj si njësi e pavarur në të mërë pjesë kudo që e kërko nevoja. 4. Me njëtë filloj largimi i brigadave jo shqiptare nga Kosova. 5. Të vendosët flamuri kombëtar shqiptar në çdo institucion shtetëror. 6. Të ndërpritet masakra dhe burgosja e shqiptarve jo vetëm Skënderaj, por në tërë Kosovën. 7. Me 23 janar 1924, të dy shtabet të takohen në Podujev dhe atje të bisedohet më gjërësisht për të gjitha gjërat. Dhe 8. Marrëveshja i obligon të dy palët. Në 16 janar 1945, në ora 11, është bëhet mbledhja e kuvendit gjithë kombëtar, mbledhja e kuvendit gjithë kombëtar në kullën tre koshit të shapëllurës. Në këtë mbledhje kanë marrë pjesë dikur mbas 100 delegat. Mbledhjen e ka hapur dhe ka udhëhequr vetë komandanti Shaban Pëllusha. Në fillim Shaban Pëllusha kërkoi 1 minutë heshtje për gjithë dëshmorët e rol në këtë luftë. Në fund të këtij kuvendi u morën këto vendime. 1. Ai mbi avancimin e brigadës së Drenicës si lëvizje politike, ushtarake, antifashiste, demokratike për qëllim dhe bashkim kombëtar. 2. Ai mbi avancimin e shtabit të forcave të armatosura të brigadës së Drenicës në shtab suprem të forcave të armatosura të lëvizjes për qëllim dhe bashkim kombëtar. 3. Ai mbi gradimin e komandantit Shaban Pëllusha me gradën general kolonel. Dhe 4. Ai mbi plotësimin e shtabit suprem antar të ri. Ja, me vjeqare im shku me të bobën, ka morë boba. E u shkuve të Tahir Muzës. E mi ka gjithë të tishat djembe. Me plis të bardhë. E jenë na orë të shpia. Në kanë vesh. A vë të jim të te. E talion. E në njësë për u më shku. Me liftu me Shabapëllushën. Të eri që të dhomë shpirtin më të njina. Bash. Me liftu me shviru. Krejtë këtë. 18 janar 1945, Lëvizja Kombëtare mori rrugën për Podujev. Në rrugës sipër për Podujev, forcave të Lëvizjes i bashkangjitet edhe një numër i madh i luftëtarëve nga Podujeva dhe rrethina. Kur shkuam për Podujev, u dal pe shtaj kulle, e ka filluar këtu katunit, e ka mundin i poshtë asfaltit u ngjitur, shkuam për Podujev me kret ushtrinë. Këtë sulm ishin angazhuar Brigada e 25 dhe 27 e divizionit të 26 të Serbis, Brigada e mbrojtjes popullore nën komandën e Petar Brajevićit, Brigada e 5 e Kosovës nën komandën e Mladen Zhakulës dhe Brigada e parë nën komandën e Zyfer Musiqit. Ne Podujeves e të rëpinës e salë ishëm ndirë edhe ishim informuar se po vjen brigada e Shapëllurës vetë komandantit të pri prej glamnikut e informuar se duhet në dalë e mirë.